Por rreth një orë nën kryetari i Bashkisë së Tiranës Sarbian Mazniku është marrë në pyetje nga prokurorët e Tiranës lidhur me akuzat e Partisë Demokratike për faturat në Barcelonë. Në prononcimin e tij të shkurtër për mediat, ai ka mohuar këto akuza. Për më shumë se 90 minuta nën kryetari i Bashkisë së Tiranës Sarbian Mazniku ka dëshmuar në prokurinë e Tiranës për akuzat e Partisë Demokratike, e cila pretendon se numri 2 i bashkisë është akomoduar në një hotel me 900 euro nata në Spanjë. Në përfundim të marrjes, në pyetje ai ka deklaruar për mediat se i vjen mirë që shkoi në prokuri për të treguar të vërtetën. Mazniku nuk pranoi të bëj komente, por tha se e vërteta do të dalë nga prokuria. Jam shumë i kënaqur që pata mundësinë që të jap informacionin e dur Bashkisë Tiranës, lidhemi me çështjen që është debatuar në media kohët e fundit. Besoj se mënyra më e mirë dhe gjëja më e mirë për të bërë për gjithë balhecit, gjithë gjobvënësit edhe gjithë ata që merren me fake news është që të japim drejtësisë informacionin sipas anës dokumentare dhe më drejtë dhe më pas të japim mundësi drejtësisë që shpreh, sepse vetëm e vërteta është ajo që mund lajmet fake, baltën zhurmën edhe gjithë gjërat e tjera. Kështu që shumë faleminderit. Në fillim të muajit shtator, Selia Blu hodhi akuza në drejtim të Maznikut dhe në lidhje me këtë, organi akuzës nisi hetimet.